Kush me marrë në kujletën? Se këtu po që mundet marrë konflikte. Apo më pikë mua këto. Ne kemi një raport që në Kosovë, s'po thëmë, kërkon. Po fatkeqësi shumë pak të na halo baba kullët. Qysh i marrën parët e dasmav, ja dërzoj babës në fund. Edhe di që ma mirë që se mi menaxhon baba, nuk është kërkosh asun vetë, se dhe me di me argju ka njerë palidhje, po në atë aspekt ku letën e monë prindi. A pi bjen që është një loj menaxheri financiar? Jo, është edhe menaxheri financiar, për është edhe menaxheri dasma aftona, mbrami aftona, aftona në Kosovë, që është dhe me thonë gjithë shka shkon me stina.